Pasi mblodhi socialistët në Vlorë, drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi ka vijuar mbledhjet e asamblesë edhe në bashkitë të tjera në rang qarku. Çuçi u ndal në një takim me asamblenë e Partisë Socialiste në Sarandë. Sipas drejtuesit politik të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, me socialistët e Sarandës ishte një takim i hapur dhe shumë pozitiv. Çuçi thotë se diskutojnë në këtë mbledhje mbi sfidat dhe përgjegjësitë që janë përpara. Energjia, angazhimi dhe besimi çdo antari janë forca jonë më e madhe për të çuar përpara punët për qytetin, por edhe për Shqipërinë, shpreh Çuçi në takimin me socialistët e Sarandës. Ndërsa në këtë takim u diskutua për organizimin, për fuqizimin e strukturave të Partisë Socialiste dhe për nevojën që sipas Çuçit të jemi çdo ditë më pranë qytetarëve, duke dëgjuar dhe adresuar shqetësimet e tyre. Drejtuesi i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi u ndal edhe në një takim me socialistët e Delvinës, ku mblodhi asamblenë e Partisë Socialiste për këtë bashki. Edhe në këtë takim u diskutua mbi sfidat dhe objektivat që janë përpara. Sipas Çuçit, me energji të re dhe me besim te puna jonë e përbashkët, jemi të vendosur të çojmë përpara projektet që i shërbejnë zhvillimit të zonës së Delvinës dhe mirëqenies të qytetarëve. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi thotë se Partia Socialiste në Delvin mbetet e bashkuar dhe përkushtuar për të vijuar rrugën e reformave dhe integrimit evropian të vendit. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi, në vijim të turit të zhvillimit të mbledhjeve të asamblesë në territorin e qarkut, u ndal edhe në Konispol, aty ku takoi asamblenë e Partisë Socialiste. Edhe në këtë takim u diskutuan mbi prioritetet për zhvillimin e mëtejshëm të zonës dhe për energjizimin e strukturave. Çuçi thotë se vijojnë punën me përgjegjësi dhe përkushtim, duke qenë gjithmonë pranë qytetarëve në lartësinë e nevojave të përditshmërive të tyre. Takimet me socialistët, por edhe me qytetarët, do të jenë të shpeshta për drejtuesin politik të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi, në kuadër të detyrave të lëna nga kryesocialisti Edi Rama, por edhe të riorganizimit të strukturave të Partisë Socialiste në rang qarku.